Albanor, Albanor, Leonora do t'ju Ju thotë lut, diçka. një Alba, Ju lutem, A e din cila është e mira e hyrjes limit aty? Që s'kemi dëgju këto ditë atë zhurmusën. Sepse vërtet kjo është e papranueshme. Përderisa ti thua që nuk e ke bërë. Jo. Ti nuk flet aty ku Sa i përket asajna që Leonora i tha, e turshme, s'ka respekt për veten se i nënshtrohet një mashkulli, tash i tha, shyqyr që hi limi e të ka nënshtrues po fol mo. Hajde, Leonor, vendosve, para 46 minutave na tha diçka tjetër. Vendos, duhet me të presa kilca një ven, Leonor, prap, prap, opinioniste, të lutëm, nëse para 46 minutave ishte çështja që pi nënshtrohet edhe është e turpshme edhe s'ka self-respect, si është e mundshme tash 46 minuta ma vonë me na thonë shyqyr që hini limi edhe të nali? Nuk mund është, Leonor, kështu, nuk funksionon kështu analiza, kronologjia gjërave nuk bëhet kështu, Leonor, 46 minuta edhe me ndryshu mendimi, turp të të vije. Inshallah të qëllon edhe ty një burrë që ta mshel gojën.